Një i vdekur dhe 4 të plagosur është bilanci i dy aksidenteve të rënda rrugore të regjistruara brenda një harku të shkurtër kohor në Elbasan. Një grua humbi jetën dhe dy të tjerë mbetën të plagosur rënd pasi u përplasën nga një makinë në lëvizje në rreth rrotullimin e Bradasheshit. Dëshmitarët në vendngjarje thanë se përplasja ka qenë fort dhe për pasojë këmbësorët përfunduan disa metra më tej në rrugë. Vjollca Stoçeni, 48 vjeçë, banuese në Bradashesh, humbi jetën më një herë në vendngjarje. Të plagosur kanë mbetur shtetasit me inicialet KH 30 vjeç, banues në Pogradec, dhe SHF 46 vjeçë, banuese në Bradashesh. Ata janë dërguar në spitalin rajonal, ku ndodhen në gjendje të rëndë. Ndërkohë, drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin, një 35 vjeçari identifikuar vetëm me inicialet Ilir H, u ndalua nga policia në kuadër të hetimit. Paraprakisht dyshohet se drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin ka humbur kontrollin e makinës dhe është përplasur edhe me një mjet tjetër, të cilit i ka shkaktuar vetëm dëme materiale. Më herët në të njëjtën zonë, dy persona mbetën të plagosur për pasojë të përplasjes së dy automjeteve.